Pamjet prekse, prej 3 ditësh njerëzit flen rrugëve pas tërmetit. Është rënduar bilanci i viktimave të tërmetit regjistruar të premten e Egje, ku në Turqi deri tani numërohen 64 të vdekur. Ekipet e shpëtimit janë ende në kërkim të të mbijetuarve në mes rënojave të 8 ndërtesave në Smyrna, edhe pse shpresa zbehet me kalimin e orëve. Gjatë natës një burr 55 vjeçar u tërhoq nga meturinat mes duartrokitjeve dhe u dërguar në spital. Qyteti më i prekur turk është Bayrakli, ku familjet e tëra kaluan një natë të dytë pa çadra. Tërmeti me magnitud 7.0, i cili goditi gjithashtu Greqin, plagosi me mira persona. Një burr 70 vjeçar është nxjerrë gjallë nga rënoja ditën e djeshme. Fati i njëjtë shtunën për 3 fëmijë të moshës 3, 7 dhe 10 vjeç dhe nënës së tyre të shpëtuar pas shembjes së një ndërtese në Smyrna rreth 23 orë pas tërmetit.